Si e vlerësoni raportin e Ramës me Greqinë dhe me Erdoganin, sepse në një intervistë fundi që kemi bërë bashkë, të paktën, më mbaj mend që më thatë që Rama përfundimisht është ndarë nga Erdogani. Si e vlerësoni aktualisht raportin midis tyre? Rama i ka akoma marrëdhëniet e ftohta me Erdoganin, nuk ka marrëdhëniet që pati kur erdhi në fillim, por me sa unë kuptoj, turqit përdorin atë logjikën e ftohtë në marrëdhëniet e tyre me Ramën, me iden që armiku tim është miku im, dhe sjellja më në fund pas ku dëgjon sa 3-4 viteve e dronëve bajraktar që turqit bën, kjo pas vizitës së Ramës në Ankara, erdhi domethënë pas shumë qefmbetjeve që turqit kanë me Ramën. Turqit kërkojnë që të kenë më shumë influencë në Shqipëri. Në anën tjetër, Rama vazhdon që të strehoj sektin e gjulenistëve në vendin tonë, ku drejtimi i kishës së islamit në vend, apo i komunitetit musliman, është në dorë të sektit të gjulenistëve, dhe shenjë e ftofjes së marrëdhënieve ndërmjet Shqipërisë dhe Turqisë është edhe xhamia e namazjas, xhami të cilën edhe pse turqit e kanë mbaruar prej 2 vitesh, ata akoma nuk po e hapin, nga që ata akoma nuk po arrin që ta bindin Ramën. Hapi parë ishte që komuniteti musliman t'i jepet të gjithë besimtarve musliman dhe mos ishte në komandën e sektit gjulenist dhe ambasadës amerikane, ndërsa opcioni dytë që turqit po i kërkojnë Ramës është të paktën xhaminën namazjas t'ia lëjnë nën drejtim një hoxhe i cili nuk është pjesë i sektit.